Të të ndimoj, jemi në testin e nuse, se ju tim nusen tek popo. Hajde mi nuse. Si jeni mirë? Mirë. Jeni shumë të mira. Skena juaj të dy gishmjalt ka qenë më e mira. Nadia, Kristina. Po, Nadia, Kristina dhe Baria janë tre zonjat që ju i keni parë. Unë jam e pandehura. Po, tre komshie, tre aktoret që kanë luajtur rolin e komshies te skena me mamin. Tani, si fillimi e si u duket që si nuse? Si kalup. Si kalup. Si kalup. Çka? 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 E mirë, e mirë. Ka mundësi për më mirë. Çka? Atëherë, unë do mbledh pikët, do mbledh pikët. E mirë. Kështu që, atëherë, çu si pamje e jashme, sa pikë i jep Nadia, sa pikë i jep Jonidës? Po t'ja japim ja 8 pikë, mos e më duhet. Nga 1-shi deri në 10, votimi është nga 1-shi deri në 10. Nadia tha 8, po. 8. Kristina? 9. 9. Baria? 10 pikë. 10 pikë. Mirë, jo keq. Sa i bimi, ishte 7. Ermali sa ke pas matematikën? Po mirë me të shi se unë kam emocione. Ke emocione? Nëse do jetë... Imaginat se mund në këtë pozit. 27 pike martë të shi. Nëse do jetoje me vjedhrit, tani ti bën përgjigje dhe këto nga përgjigja jote votojnë. A, tani jam unë ajo që pyetëm, okej. Nëse do jetoje me vjedhrit, në të njëjtën shtëpi pas martese, a do e puthësh burrit në sy të tyre? Po, do e puth burrin sepse puthja tregon dashuri dhe normalisht ku ka dashuri ka lumturi, sa bukur që fola tani. Ua, ke ishte shumë romantike. Nga kjo përgjigje që nusja dha, Nadia, sa pikë jep? Unë do isha ke 6 pikët këtu. 6, nuk si apo kam qelluar. Pra Nadia nuk do që ti të puthesh me burrin. Ta. Nadia, Kristina, keni fëmijë? Është dhoma. Ha? Për qiftet. Doke, doke. Ok, do si me vetë mirë të që, Kristina. Ja, o, ormali. 7 pi, Kristina dhe Baria. 5 dhe unë jam e Nadjen të puthet ke vendi ku duhet. Iko, nuk putham, iko. Bo, bo, sa i bita shi 18 pikë. 18 pikë. Sa pak. Hajde, do mundohem tani t'ja qëllojmë në këtë pytje në radhës. Hajde njërë. Nëse do jetoje... Më dimoni pak. Nëse do jetoje me vjerit në të njëtin shpi pas martese, për sëri. Aha. Si dhe a bësh me zhurë për zhurëmat e natës? Zhurëmat e natës, te dhoma që... Shumë ku qosh për zhurëmat e natës, të gjo, ku jeton... Vjerri dhe vjera ime është shumë qetësi, nuk ka zhurma natën, kështu që... Nuk ka kështu qenë që të... Jo, është lagjët shumë e qetë. Do me thënë, e këtë zhjithë si pytje, kështu që nuk ka... Ska zhurma, nuk kam si t'ja bëj zhurmave, kur s'ka zhurma. Atërë, kjo... E di si është puna Ermal? Në. Hë, Nadia. Zhurmat nuk janë për jashtë, apo ne po themi për zhurmat e brëndshme. Do kryo zhurmë brënda në shpiti? Jo, jo, në asë mënyrë, po ku lartë qoftë. 10 pikë. 10 pikë, Nadia. Kristina. 10. 10, Baria. 10. 10, 30 pikë e mëshme i mori. Nuk do kryo i zhurma. Shumë mirë, se po marë edhe unë disa leksionë, këshumë të rastë. Shumë mirë. Tani, qarë punësh duhet të bëj burri në shtëpi? Isha dhe ja qëlloj kësaj. Qëfar punësh duhet bëj burri në shpi për ty? Burri në shtëpi nuk duhet bëj asë një punë, duhet i bëj... Jo, absolutisht jo. Shiko se, mi që po të njëgjën, do të njëgjën dhe vjera të mamë? Jo, jo, pikërrisht. U vjen mirë vjera. U mendoj që çdo mashkull duhet të ndihmoj bashkëshorten, maman edhe vjerën në punë të shtëpisë më aq sa mundet. E mirë, kjo është ide. Këtë themi të gjithëve, po çfarë pune duhet bëj specifikisht burri? Po tani specifikisht unë do të marr listën ta shkruaj, nuk e di ato që mundet. Për shembull, unë si femër që jam, nga 90% të punëve të shtëpisë që bëj mund të kem një që e kam nuk e kam me shumë qef. Kështu që në këtë rast, këtë një mund ta bëj bashkëshorte. Po cila është Mionida se më shkruaj? Hekurosja. Hekurosja. Kotja futa. Pra burri duhet të hekurosja. Nadia, po janë të rallë. Janë të rallë. Se e kur i përket më shumë femërës. Po qërë mund bëj burë? Hanë dimoni pak. Po burit të gatuaj në një të letë për të ngërë. Bravo, një fërges. Një pazar. E the e kurosin dhe fërgesën. Nadia, si me ndonë ti?
Ndoshta e ka problem. Pak dorën në zemër. E ka problem Jonida Hekurin që ja dha burrit, po. Sa pik duhet marrë se të përgjigjesh edhe. Por burri nuk e bën dot Hekurin si e bën gruaja. Jonida tha që burri duhet të hekurosi në shtëpi. Po. Çfarë note jep se përgjigjesh? Jo në përgjigje, un thash për veten time, nuk thash në përgjigje. Po, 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 flasim dhe neve, për ty po flasim. 7 pik. 7 pik. Mirë, jo keq. Kristina? 6. E kam unë kështu, një dorë 18 e një dorë 30. 5. 5, 18 pik. Shumë dobet, dhe thash? 18 pik. E dija. Mm. Atëhere, a mendon dhe ti se fisi jotë është më i mirë se fisi ati? Pse edhe unë, ku se mendon tjetër këtë që është? Gjithë e mendon. Me vërte, jo unë se mendoj absolutisht. Fare. Pra ti nuk e mendon. Absolutisht. Qa përgjigje, qa merë kjo? Qa pa mundur mos se mendoj, po me gjitha të, është e pamundur që mos e mendoj. Në të gjithë këto përgjigje që kam dhënë me pak humor brenda, kjo është më e sinqerta. Po. Bravo. Po jap një 8 pikësh këtu. 8. Këtu meritoja 10. Kristina? Nuk jam dakord. 10 pik. 10 un. 10 pik. 27. Po, Erman, sa do të jetë totalja? Ka një... Po, po, do të thënë. Okej, në rregull. Ta thënë që mos... Kur të të ngrije nervat me fëmijët, a do t'i thuash dhe ti fëmijëve që kanë ngjarë nga fisi i burrit? Do me thënë, si funksionon, se ti nuk e di, është që kur të hypi nervat fëmijët, ti thuash, ke ngjarë nga fisi i tyteti. Nga ratëse ti tëti. Jo, nuk do t'i thënë kështu. Nga ratëse ti tëti. Nga ratëse atyre ngjave, vajte dhe ngjave. Jo, nuk do t'i thënë kështu, po maksimumi që mund t'i thënë, është që ky fëmijë do me thënë të kanë ngjarë identik po identik ty. Po. Nadia? 10. 10 pik. 10, po. 10. 9. 9. 29. Në rregull. Mirë. Mirë. E ka pak veten. A duhet i tregosh vjerrës kur zihesh me burrin? Jo, sepse shqetësimet tona momentale apo zënka tona që i ka çdo njeri gjallë mbi këtë botë nuk kam pse të ngarkoj as mamin tim, as vjerën dhe as kënd. Ka të drejtë për këtë. Kështu është. Por është e pamundur që mos e ngrej zërin, po megjithatë, un po jap 7 pik. 7 pik. Nuk më beson njeri. 6. 6 pik? Po. Nadia. Barie. Barie, më falë. Unë jap 8 pikë, më basi, është një anë që mendoj, po mund edhe t'ja qaj halin vjerës nëse është problem serios me burin. Pra. Po, shpresëm tani mos kemi që probleme serios. 21. 21 pikë. Mirë. Larmimes rreshtave. Si mendon ti, Jonida, përgjithsisht, e kanë fajnë vjerat apo nuset? Në më të shumtën e rasteve. Nusja. Nusja e ka fajin në më të shumtën e rasteve. Bravo, ja more. Juria ishte unanime në një poim. Jo, si ka nusja gjithashtu. Shumë do me thënë se, po këto harrojnë to. Që sa të mira që jemi, më rëmanë. Që sa të mira që jemi. Edhe unë, për para se të vlasim, duhet mendohemi. Jonida, unë do mendohem për këtë përgjigje që të mendohem. Në ti deshe që ta marrë shpikët, ne prandaj bërë këtë gjë. Asnjëherë nuk ka nusja, asnjëherë nuk ka vjera, po është një kompromis që bën nusja me vjera. Pikër njësër më nusja. I e përsa të gjithë? Do të gjithë, nëndë. Nëndë pik. Ok? Kristina? Tet. Tet? Barie? Unë them që në familje është regulatori vjera, nëse vjera se bëndot është buri. Dhe unë japë 10 pik. Bravo, Barie. Faleminderit. Bravo, Barie. Shumë faleminderit. 27, 27. Nëse burri i le që rapet në përshpi, a duhet t'ja fusësh në gojë? Jo që herë në parë. E para lajmëro një. Nëse e bëm prapë, po. Përgjigje? Mirë t'ja bëj. Mirë t'ja bëj. 10 pik. 10 pik. 10 pik. 8, 28, bërri e ti në mendojnë që duhet ke e 4, ta jo ke e 2, ta përse. A duhet t'ja kontrolosh telefonin burrit? Jo, privacia është privacia dhe duhet të ruhet dërë në fund. Okej. Nadia, si mendojnë? 10 pik. 10 pik. Ka të drejt. Kristina? Ka të drejt, po. Kështu për të dhënë mund. 10 pik. 10 se ashtu është regulli. 10, mori 30 pikët e mundshme. Mirë, e mbylla. Bravo. E mbylla mirë. Tani,
Kemi një pyetje në fundit, e fundit fare. Nëse gjen në telefonin e burrit biseda me femra të tjera, çfarë duhet i varësh në ball? Disa pyetje. Një pyetësor si puna e këty, me pik. Duhet i bësa pyetje. Si mendon për këtë përgjigje? Nadia, është për çfarë note është kjo përgjigje? Është kjo notë, jo se nuk është për të thënë, kështu se çfarë, po një 7 pik do t'i jap aty. 7. Kush ti fal normal? 6. 6, Barie? 8. 8, sa jo do t'i bëj pyetje dhe shpjegohet pastaj. 21 pik. Sigurisht. Atëherë, 276. Që do të thënë si jam? Shiko. Ha, 300 ishte limiti. 360, 270. Je një nuse sukseshme! Urime! Urime! Bravo, bravo! Nadia! Shumë faleminderit. Kristina, Maria, Kristina dhe Nadia. Knaqa. Knaqe edhe në knaqe. Faleminderit shumë, zonja. Ate, ndjekim se qa me ndojnë njerëzit për Jonidhën dhe këthejmë atje. Okay. Faleminderit, zonja. Faleminderit. Në qofë se nuk donit humbni asnjë nga video tona, klikoni subscribe te kanali imi YouTube-it. Për gjithë ju që bëni subscribe, 7 vjet mbarësi.